wants to get frisky in round number 3. Yeah, give him the chance. Give him a little bit of love. Give him some fun. We talked a little bit about momentum and Shojmë, do të kemi një timeout këtu apo do të vazhdojnë gjithçka live pa humbur kohë. Nuk ka timeout hold by nga PNA tashmë me një ekonomi më të dobët. Vazhdojmë me raundin e 3, 2-0. Rezultati për ekipën kundërshtare Apeks, strategji e ngjashme sikur se më herët. Është Kiksan dhe JL dyshja në kontrollim të bananas që arritën eliminimin edhe të flaturës tashmë. Kemi një pikë të Gencit së bashku me Senerin. Një kill për kundërshtarin në pozitën e B-main, pra JL përshëndetet. E tashmë rigon në fejt të smokit, por JKM arrin të shë më herët edhe pozitën e rigonit. Vazhdon ekipa kundërshtare përsëri një loj për në offside. Sinopsi kato! Një me një kjo situatë, Sinopsi që tenton të gjej edhe killin tjetër, por nuk arrin këto deri në fund Sinqja, nice try. 3-0 ky rezultat. Çfarë fillimi me fat të madh nga ekipa kundërshtare Apeks. Shohim në momentin një one tap nga Genci. Ky so për aksioni Sinopsit. Triple kill i shpejt, por që në fund nuk arriti ta përmbyll raundin në quad kill Sinqja. Vazhdojmë raundin e 4. Strategji më së ngjashme me vetëm një lojtar në banan dhe full push në drejtim të midit. Është një situatë 1-1. Knock në eliminim të rigonit. Flatroj vetëm si gjithmonë në cave JL në kërkim të eliminimit për Flatron. Situatë jo e lehtë për Flatron, këto e shohim. Një pressure i madh nga të dy lojtarët JL dhe Flatro. Sinopsi në pozitën e tij të preferuar red room pranë midit, GX në hold të offside me AVP Genci e Flatro dhe Sener si gjithmonë në B-side. Vetëm një kontakt, ishte Kiksan pra ai cili arriti të bëj pikë nga kjo pozitë, tashmë Flatro me këtë solo push. E shohim. Kemi një eliminim ndaj kundërshtarit. 50 sekonda të mbetura për ekipën kundërstare Apeks, fluturon Stiko. 4-2 në favor për bënin. Ende Flatro në pozitën e ngjashme sikur sa më herët, por që eliminohet tashmë nga knock. Nuk pat info Flatro. Apo nuk e priste edhe atë play të kundërshtarit knock. E shohim Seneri shumë afër kundërshtarit tjetër JL. Një dy luftim, eliminot Seneri, 2-2 situata, Sinopsi. Çfarë po ndodh? Eliminot edhe Sinqja tashmë. 2-1 Apeks team. Lëshon sa rande që nuk duhet lëshon këto. Genci gjithçka në duart e tij. Do të kemi një klash nga GX apo jo mbetet të shihet. Short position JL në long knock. Kontakti i parë vjen nga shorti tashmë edhe ky pikë tjetër dhe 4-0 për kundërshtarët Apeks team. Ishte pra momentit që na kushtoi pas eliminimit të Flatrës dhe pashtu Sinopsi që nuk e priste fare suedezen që qëndronte në të njëjtin pozicion në double doors. E po e shohim edhe timeoutin e parë nga Devil Walk. The knife out, obviously, walking through that part of the map that's really risky. There's no reason to do that. Obviously, all the emphasis in this is going to be on the players and the teams for good reason. But what an interesting battle of kind of legendary figures behind them. That Devil Walk, as we kind of highlighted, winning the first major, coaching his teams, coaching plenty of teams. Cuban as well, not a major winner, but obviously the coach of the legendary Polish Virtus. Përfundojnë tashmë edhe sekondat e timeoutit të parë nga BNI. Është vonë edhe më shumë playas së bashku, jo vetëm solo. Jemi më të fokusuar, sepse gjithë e dim që edhe kjo map apo kjo lojë ndaj ekipës kundërstare Apeks është best of one. E na duhet fitore. Flatro
Jetë tim gana e ti ishte I blokuar nga I Molotovi dytë prej dyshës Kiksan dhe JL. Tashmë një tjetër call nga ekipa kundërtare Apeks, po I shohim 2 lojtar në kep, 2 lojtar në B-main. Ej, vetëm pranë midit vazhdo të jetë JKM. Seneni me një eliminim. E shohim, vazhdon presioni I madh I kundërtarëve. Baba Qazim. Double kill Seneri. Nuk arrin të gjejë ndonjë eliminim tjetër. E shohim Gjex me një tentim të gjejë ndonjë trade, por I pa fat Genci në këto waktepa. JL ende në hold nga pozita e Kevit vjen edhe ndihma e JKM. Knock nga pozita e B-mainit tashmë full control për B-side nga ekipa kundërtare Apeks. JKM në eliminim të Gencit. Në një flick shot nga ana e tij. Sinqaj vetëm sikur se më herët në pozitën e bananas, por që tashmë po e shohim aksionin e tij në pozitën e Kevit. Nga do të kemi të paktën ndonjë exit kill nga Sinopse të arriti në fund të realizoj edhe një save, por ndonjë AK sinqja apo jo. E po shikues të ndëruar një default play pra nga ekipa Apeks në 4 raund e radhazi me 3 lojtarë në mid dhe 2 të tjerë në banana. Pra ky lloj I këtij play tashmë është parë edhe më shumë, themi edhe më shpesh nga shumë ekipe në Ancient në T-side, sikurse edhe G2. Ishte I njëjti play. Çdo filloi edhe ekipa kundërtare G2 dje në T-side. Ketë dominim total. Por që e pohëm një kundërpërgjigje më vonë nga Band Musical, se që tashmë po shpresojmë të ndodhë e njëjta gjë edhe ndaj Apeks team. Triple setup me Gencin, do të vi me një boost nga pozita e longut së bashku me Sener. Flatroj vetëm në drejtim të Kevit. Loja agresive sikurse në çdo round nga Flatro. Kundërpërgjigje nga Apeks në A-main, vetëm një eliminim nga Flatro. Kemi atë kill ndaj Jacob. Treshe prapa JL. Do të kemi pra një play në mid dhe në A-main nga ekipa kundërtare, kurse Band News Eagles me Sinopse në donat rikon si gjithmonë në pozitën e asajtit dhe Gjex e Sener në B-side. Ende herët 1 minutë e 15 sekonda kohë për ekipën kundërtare Apeks. E shohim edhe ca utility në drejtim të midit. Pra tentim nga ana e kundërtarëve, janë 3 lojtarë. Do të kemi një A-split apo do të vazhdojmë për në heaven bete të shihet. Një push nga Sinopse e Regan, rrezik I madh këtu. Një trade I bukur nga Sinopse, ende gjallë Sinqja, big box position nga ana e tij. E shohim knock me Kiksan dhe JL prapa ti eliminojnë Sinopsin. 40 sekonda, kontrollot offside nga Apeks team. Sener në City side me Gencin. E vështirë për një retake, por që ta shohim se çka do ndodh dhe në fund. A little bit more by the book to fall back and decide, okay, let's just save the guns that we have here. Nuk e di, kemi një vështirësi këto në City side në Ancient kohët e fundit. Është një mungesë do një koordinimi më të mirë. E po më dha këtë round pra që po humbë tashmë nga ekipa jonë 6-0. Ky rezultat prej Apeks team. No, not at all. I mean, they've handled some of the early pressure and some of the early fights. Në një all-split play. Unexpected. Yeah, I mean, you know how they're going to be playing, right? You could even tell Stico's kind of like acknowledging that. It's like, yeah, this is what the game is going to be like, but that doesn't necessarily mean. Nuk ka një replay nga regjia e blast. 6-0. Është raundi 7. Vetëm IM4 dhe OVP-ja e Gencit save. That's maybe one thing to think about. No, they'd love a clean win here. Tashmë vetëm Sinopse në donat. Ndryshimi pozitave është vetëm Rigona I cili me një fake shoot pra smokit në red arriti të rikthehet Matikel prapa shohim Gjex ato të arrijë eliminimin ndaj Jacob. Një miss shot nga Genci e tashmë realizon këtë kill Gjex. E shohim ende në hold të midit është Genci jon.
Por që po shihet ajo tërheqje prapa e kundër shtarve këto. Close application për kokën e Stikos nga Sinopsi one tap. 5-3 tash për situata në favor të bënes. A do të arrim të rikthemi me këtë round apo jo? JL merr me vete të katërshin, rikthehet për në Bimain, e shojmë edhe pozitën e knock në heaven, kurse Kiksan është ai cili vazhdon të bëj hold në pozitën e Bimainit. 4 full execute apo contact play. Ekipa kundërtare Apeks në hold ninja position sceneri. Eliminon nga Kiksan, trade i bukur i flatrës. 4-2 kjo situatë, Rigon prapa kundërtarit. E shojmë Rigon vjen më në info, eliminon Gjell nga flatra. Rigon man, përshëndetje për suedezin, pika e parë nga Bjeri. Presim një rikthim të masikus të ndruar në City Side nga ekipa jon. Let's fucking go, senere. Nuk e jam zemër edhe t'jem aty po shihet. Ai hajt. Në timeout nga Apeks. Gjithçka është live. Do të vazhdoj me njerë në roundin e 8 tashmë. Ndryshimit të pozicionit, erdhe me një one tap pranë smokit në red room, tërheqje e tij pranë të smokit, vazhdoi Jax me atë pikë ku arrit eliminimin e njërin nga kundërtarët. Dhe deri në fund. E pa me dhe Sinopsin në hold për në outside. E tash për një lojë shpejt e Apeks team për në B-side. Eliminim nga flatra, e shojmë tenka e ekipës flatra jon. Më erat në double kill e tash për në hapje të roundit për ekipën e ti flatra. Rigon me një tentim, e shojmë Rigon aty! Eliminot Kiksan, Jacob, rëzik e madhë për Bad News Eagles. Në gjonë edhe hapat e knock nga Sinopsi. Pra po vjen Karlo jon me një info. Estiko me një shoot në stilin unthought. Kërkahish. Është për drop edhe të C4. Shumë shpejt do shojmë edhe roundin e 2 shikos të ndëruar. Më falni pikën e 2 për bënen. Gjenci jo në pozitën e ti më të mirë këto. Eliminot Jacob. I vetëm knock. Vazhdo në temple. Pro pati Karlo. Përit një djem mos po vjen ajfar Kinji i gjoll këtu live. Opa! Opa! Pika dytë, ka del ka dole. E përshëndesim edhe gjyshin e dostit ton. Me më të zotit, por i kthehem. Ka dole, në duhet kjo fitore, best of one play, Bad News Eagles. Timeout i par nga ekipa kundërtare Apeks, e shojmë fillon stili po frim flat në shelli dyrt promoj e gjallë. Promoj e gjallë aty për këtë mix team Apeks. Një përshëndetje speciale shkon edhe për shokun ton të fëmiris, Enko. E kemi këto mosafir, sot Enkon, Enis Hyseni, legjenda e Prishtinës apo edhe gjithë Kosovës. Salut për Enkon, qati atje, full zemra. Enko jon, qysh prej ditës por me Bad News Eagles, full support. 4 lojtar tash për të Apeks në përgatitje për ekzekutim në B-side. Baba Qazim me një hedhje të gjyles apo edhe të granatës aty, double damage. E shojmë tërheqje prapa e
Everyone's bought into it, which makes it dangerous. Me njershme nga kundërshtarët kanë gjetur vetëm 2 nga ata e po e shohim në minimap. Treshën tjetër që po drejton tashmë për dëmit ku në pritje për ta vazhdojnë tjenë dyshja Rigon e Gjex. E shohim këtë aksion në Heaven. Zhvillohet kjo strategji në drejtim të midit. Gjex, çfarë timing jo i mirë për Kencin. Në fund është i fokusuar. Nështë ajo në Heaven, por në drejtim të midit. Vjen Kane Van Getsit. Rigon në hapje të raundit. Vazhdon Rigon. Double kill. Rigon! Rigon! Salat e gjoll aty! Në mes të midit nga Rigon man! Super Ace! Pas e mirit! Vjen me një tjetër Ace në Legend Stage! Tash po Rigon man! 63 AKs back in the hands of Apeks, so let's see if they can get back to exerting their influence on the map. Një super round nga Rigoni! Pika e tret për Bad News Eagles! Over on the A stream, Anders. Tjetër strategji ende tashmë edhe nga Apeks Team, një lojë shumë e qetë nga ana e tyre. Kanë arrit, më falni, filluan me një lojë të qetë, por që shumë shpejt arritën në kontrollim të midit. Tre nga ta e shohim këtë super timing. Apo jo! Timing për kundërshtarin Stiko ishte kjo. I pa fat Rigon në këtë aksion. Vazhdojmë. Aksion e tjera është Jacob. 5 versus 3 now, and you could expect another peak. JL is JL në flatron. Kind of showing a good understanding of the kind of Dalet këto pak sa ekipa jon. Okay. Maybe don't. You know that GXX has the orb, and they're still going to be coming for it. Two-man setup here. JL në double kill edhe në Senerin. Genci vetëm triple kill nga JL. Definitivisht një round apo një play nga ana kundërshtarëve vetëm me timing. Në fillim vazhduan në lojë të qetë dy nga lojtarët e Bananës, por nuk arritën me pa dhe lojën e shpejtë të Jacob, pra ky ishte lojtari i cili arriti në një mënyrë shumë të shpejtë ta gjejë pozitën në Under Heaven dhe të eliminoj edhe si nofsin pashtu pas eliminimit të Rigonit. Nice try! Nuk ka mbaru ende, kemi kohë 7-3 ky rezultat. Presim në rikthim përsëri nga Bad News Eagles. Tashmë një rush play nga kundërshtarët për pashtu edhe nga ekipa jon. Gjithçka e barabart, trade, bas trade. JL në low HP, kemi info për të nga flatro. Shpëton kundërshtari lituanez. Stiko me një pressure në main prapa ti edhe kundërstari knock. Gjex në pozitën e dur Genci. Yeah, good experience on Stiko, right? That's what you want to see out of a veteran player like that. Oh, this is so sick. No one's even close to having eyes on middle, and I don't think anyone's even really considering it. GXX hasn't turned around and looked towards Shot një smoke në drejtim të mainit. Ndryshon pozita tashmë e Gencit. Duke e prit edhe kundërtarin JL, shpresojmë që Flatro t'jeti i vëmendshëm. E shohim, Flatro jon. Flatro! Flatro nuk arritësh ende kundërtari Flatro! I vetëm suedezi nok. Çfarë timing për Flatro në fund arriti atë eliminim. 3-1 tashmë situata për Bad News Eagles. Suedezi vetëm me këtë MVP, nuk ka asgjë shikues të ndëruar, vetëm një save do të jetë nga ky lojtar. Apo jo, inshallah su po dall me shku deri në fund për rond. Yeah, he sees it coming. Nork should not be able to win. Garant është ndaj fardoshin harë. Ndalur, e shohim deri në fund, plus edhe plant nga ana e tij. Që realizoj deri në fund edhe atë plant të bombës. How does it feel from an A point of view, Jason? E shohim edhe Rigonin, dëgjot Rigonin duke jap zemër Gencit. Fjalët pozitive të secilit lojtar aty llan nga Bad News Eagles. 3
Dhe raunde larg Apeks nga Përvoja. E 4 raunde të mbetura deri në përfundim të pjesës së parë. Po vazhdojmë me një stret ndryshe të ekipës kundërshtare, 4 lojtarë në medi, vetëm Stiko në A-main. Do të kemi një ace split shikues të nderuar. E shohim atë do të jenë të vëmendshëm dyshja Rigon dhe Sinopsi. Jo shohën nga donut position, kicks on jail. E shohim një pikë i Rigonit. Stiko në eliminim për të full control ace side nga Apeks team. No one to take attention away from Rigon in that corner. Synopsi Molotov off, and now they're kind of bottlenecked as well. Ashma në eliminim edhe të Genci, të ende në hold vazhdon të jetë suedezi në pozitën e Temple. Taken out of position. And with the smokes up at the choke points and with how convincing this take is, might be time to back off. Yeah, they have some money in the bank, but kushtuan shumë këto raunde të shpejta që po i realizojnë tashmë edhe ekipa kundërshtare. Sinopsi që kanë Gec në pozitën e Temple, vjen edhe ndihma e Senerit, eliminohet Flatro dhe Sener nga Jacob. E shohim Sinopsi aty tenton deri në fund që të mbeten ndoshta edhe gjallë për save të AVP-s, nuk e lejon këtë ekipa kundërshtare. Na shtraj nga Sinopsi, do të vazhdojmë me njerë me raundin tjetër. Ja, pra momenti kur Stiko eliminon Rigonin. And even if he wins that against Stiko, I mean, there's plenty of people streaming. Yeah, that's a little frustrating. E tashmë kemi edhe në timeout. I think I heard. Ndoshta do të bëhet një call edhe nga Devil Walk. Kemi kujdes nga këto lojë të shpejta nga Apeks team. Hyping up your in-game leader. Sepse vetëm me këto playa të shpejt po arrin të gjejnë ndonjë pikë apo rrugë dalje për kontrollime të sajtave. Second time out called here. Sidomos edhe këtë abuzim që po e bojnë për në A-site. Pesja e Apeks. That mustache is powerful. It really is, isn't it? It's going for like a Ditka look to him. Like Ditka, you don't know that reference, do you? No. God, I'll let you down. But Jason, until you watch The Wire, I'm not going to tell you. You are a couple of weeks away from getting duct taped into it. Vetëm edhe 3 raunde. Por sëri për në asaj, tashmë me 4 lojtarë në A-main ekipa kundërshtare. Rigon që po vjen me një info, lëshohet kjo Molotov i bukur. E shohim, Gjex në ndim për ta, eliminohet Jail. E Sinopsi në donat prapa Rigonit. Eliminohet Rigon nga Stiko. Nuk pa info për atë Molotov, nuk dëgjoja e Molotov nga Rigon. E shohim Jacob, ka rritë dalë në pozitën e midit, kundërshtari jon Jacob. Prapa ti knock, pashto dhe Kiksan. Në drejtim për në Red Room janë lojtarët kundërshtar. Eliminohet Gjex nga Jacob. Nuk ka të ndalur Jacob, shpëton Flatro. Seneri aty, nuk ndalet Jacob. Çfarë po ndodh? 3-2 apo 2-2 tashmë me këtë eliminim nga Flatro. Kiksa në trejt për Flatron. Do të lëshon për në pasajt. Kuptohet vendodhja e Sinopsit. Çfarë raundi nga Jacob? Not going to hold the smoke run through from Synopsi, who surely risks it. If I know anything about Baz News Eagle. Shkoj dhe në fund edhe Sinqa. Sinopsi aty shumë bukur me një eliminim. A ka rritën të gjej kundërshtarin. Kiksa në momentin e duar arrin të bëj pik. Dhe të eliminoj Sinopsin. Në istra nga Sinqa. Qfa raundi nga Jacob. Mos të arroj me cek. Po bojmë një loj shumë të mirë. Cari këthime me top ekipe në botë, por ekipët që janë më të dopta se Bad News Eagles, këto ekipe mikse. Thejmë i shkort, po në cilin të lashe të mëdha sepse po shihet edhe loja atyre. Dhe shta thejmë edhe shkort, jo na i far loje profesionale. Po hishi to, nashta po ma dënë. E vështirë për Bad News Eagles. Definitivisht e vështirë. Kuptohen edhe këto playa nga këto ekipe mikse. E Flatro tashmë në eliminim për Jail. Shot kjo Molotov nga nok, Flatro jon tenton përsëri të gjejë ndonjë eliminim tjetër Flatro, por dalit nga Kiksan. Kundërtari jon nok. E shohim Gjex dhe Seneri janë dyshja që kanë ngecur me vetëm pistoleta P250 dhe një USB për Gecin, full save nga ana e tyre për raundin e fundit që do të vi pas këtij aksioni.
Now they'll E be shojmë knock. crossing their T's and dotting their Do I's. tentoj të futet. And now they're Eliminim aty, vetëm falling një trend nga into Seneri scenario në for knock. just one. 13 situata në favor të Apeks. Jacob në heaven, Rigon me një solo push. Porte i smogit Rigon. I don't even know how he didn't stop. Kickstand comes back for it though. He is hungry and looking for fights. 3 kills in this round for him and the bomb plant on top of it. Look how ready they are though. Kickstand tashmë në eliminim të Rigonit i vetëm snopsi 1-3. Është do të shkoj për në save sinqja deri në fund. They're going to challenge every smoke, always expect the fight to come. Like they're not always going to have that picture perfect counter strike of waiting for their teammates to get into position. Just be ready for everything. No, bro, kemi një save nga sinopsi, e shojmë me M4 në pozitën e ti spawnit sinopsi. It's probably a very different experience watching a demo of B&E doing what they do, and sort of like you can all nod at watching it saying like, yeah, okay, yeah, we can see a lot of fights happening, like they're not afraid of anything, they're going to keep coming. But actually having the experience being up against them inside of the server is going to be një rezultat më së ngjashëm sikur se edhe dje. Atë ta duhet vetëm edhe pika e 5 që të rikthehemi apo jo. Real soon. 10-4 as a lead right now going into the last round of the half, and B&E they had it. 10-4 shikos të ndëruar. Raundi i fundit i pjesës së parë tashmë. Apeks are back on track. JL and Kickstand doing really well, and Jacob obviously having some hugely impactful rounds of his own. O e shojmë bëne me 2 litar në donat sinopsin pritje për support flashes. Në drejtim të midit do të kemi një double push nga Flatro dhe Rigon. Është dënë aty me double flashes sinopsi. Rigon dhe Flatro tashmë! Rikthehet ekipa jon! Double kill i Flatrës në eliminimi Rigonit. Por shafon granatën e Flatrës pashtu dhe Stiko. 4-2. Rigon e heaven. Një dink në kokën e JL. Do e shojmë Flatro, a do të shkoj deri në fund. Flash atë në drejtim të Stikos nga JL. Triple kill i Flatrës. Po vjen më duket shumë shpejt edhe pika e 5 shikos të ndëruar. Është bërë trop edhe C4 në pozitën e sinopsit pranë midit. Under heaven, apo më falin në heaven që ndron Gece me AVP. JL 2-3 sekunda, po shkel në min shumë shpejt lituanezi. Po pra, përshëndetet edhe kë. Vjen pika 5. Do të rikthehemi shumë shpejt me pjesën e 2 shikos të ndëruar. Rrini me ne, mos u largoni. Presim një comeback nga Bad News Eagles. It wasn't an arena, but remember the 1v1 I had against Nav? Okay, It was like the all Canadian round. Yeah, okay. That one was actually All funny. right. Yeah, rewatching that, I laughed for sure. This is Canada versus Canada. Nothing can go wrong here. I've never been so apathetic to an outcome in my life. Right. I'm going to apologize no matter what happens. I'm already smiling. I'm happy for whoever wins it and sorry for whoever loses. Sorry. Oh, he's just bleeding time off the clock. Oh, he's playing twist like a God, fiddle. Canadians are so smart. No kit either. It's done. Oh, and in in Canadian fashion, it's full pacifist. No one shoots each other. Sorry I had to blow up your site, eh? Yeah, Oh, no problem. It's just your job. that's wonderful. Yeah, the most pacifist clutch ever. You both survived.
Welcome back, ladies and gentlemen. It is Apeks versus B and E. We are on Ancient for a best-of-1 game here at the 1-1 bracket. And right now, Apeks are making a pretty strong case for themselves to be moving into the 2-1 bracket. Jason, how can they screw this up in the second half? Is it possible? Can they still lose it? Of course they can. Let's find out how. Nice. I'm willing to go down this road. Okay. I'm willing to go down this venture with them. Fillan tashmë edhe pjesa e One of my dytë. favorite tactics. There is, if you look hard enough, there is usually a way Well, out of a victory. Contact play. gotta say this too. Bad News Eagles. Ja, with this katër kind of shajon style of e always ekipës looking I for vetëm fights, se like, nere the në T side Panama. is always going to be much more dangerous. You know, like the T side is always going to be Kemi where they kind of have a little bit more say. Një a little bit P250 more, në loj, pra ability është e to senerit dictate kjo P250. when and where those fights take place. Në support si So gjithmonë let's sinopsi, find out. dhe shohim Oh, Kiksan. Kiksan's gonna keep Eliminon going shumë right bukur into nga this. Qaza. Way too early of an rotation on the flank. It's going towards the A bomb site. Vazhdojmë me Ace split around. Dy lojtarë në hold nga ekipa kundërtare. Big Box, Jacob. Eliminohet atë Gon dhe flatros JL në Gitsin. Sinopsi shumë bukur në momentin e duhur. 2-2 kjo situatë, e shohim. Është për trop edhe C4. Stiko, propa, senerit këtu. Ka info dhe për Stikon tashmë. Ekipa jonë do të vazhdojnë me një plan të bombës. Shumë bukur, ky vendim nga sinopsi. Seneri. Qosa jo një tjetër goditje. 2 kundër 1. Kiasim Sevinjorup çok güzel. Gel burada Kazim. I won't even build up. I won't even build up into it. Çka është kjo? Barely cracked open the door, didn't he? He just did that. O, të oksha, borkin e rëmëllak. O, qoza jon. Në momentin e duhur. Pa, ca, pa. Opa! Rikoni aty në mbështetje të qazës. Qazim. Era comeback shikos të ndëruar. Pidhja në era comeback, mos t'i bim në mësysh ekipës. 5 lojtar tashmë në bimen këtu. Vetëm në hold janë ekipa jonë. Ju kalzu drejt, dim ka njerë me bu për lëgën qëta runda 2. Inshallah zoti është me ekipën tonë në këtë best of 1. Ende në hold, Bad News Eagles. 3 lojtar, setup në B-side. Po vjen edhe rotate I kundërtarit Stiko. E I vetëm që ka rritë të bëj push në A-main është Jacob. Pra, gjysh me 2 mesa e një për shpe. Lemfo këto për ekipën kundërshtare është sinopsi që po e hapë lojën Stiko në. Okay, now we've got a problem. Now the alarm bells ring for Bad News Eagles. One more for JL. Çka po ndodh? Yeah, that smoke, that's the T smoke that's failed. Çka po ndodh? As they get into the bomb site, a beautiful triple out of him, and Apeks, they steal the round back. Oh, I want my deagle to work like that. I want that deagle. Listen, we'll get you a private lesson with JL later. I'll take it. Down. E po në pra smoke fail, po shihet në anën e majtë. Ishte një fail smoke. E kjo që na kushtoj shumë. See it up on the stairs. They needed that smoke to be down to block that position, and it just failed. Yeah, and all that momentum we saw after the pistol round has gone the other E pa besueshme kjo. with a little slam on the chair. Por nuk është fundi, vazhdojmë njerë me raundin e dytë të pjesës së dytë. They'll descend into the tug of war. Never dissuaded from another fight. Oh, nicely done. Synopsi couldn't JL, tashmë në eliminim tjetër është Synopsi. Yeah, JL kind of baits him into that fight, shows a little bit of gap on the side of the smoke that Synopsi thinks he can handle, that he thinks he can exploit, and it's just not the case. JL's ready for it. What a pair of rounds he's having. An opening kill here and those 3 deagle shots in the previous. They're rotating around Rigon at the moment. He's calling it out. Por e kthehemi për në T-spawn. Saying, you know, I'm so close to this A-bomb side. Give me a E një kontakt që po vjen edhe nga Rigon. Pozitet donat e Rigonit. Over to the A-bomb site, it's going to pull knockover from B, and it's going to push JL forward to clear out the B ramp. So Apeks is putting the puzzle together, getting a clearer picture as time goes on. 50 seconds remaining.
Look at Rickon positioning himself for a push in middle. He's expecting that because he showed himself in donut. Rikthehet përsëri në there's gonna be Cave CT JL, that's kemi moving vetëm into dy the lojtarë në finals, so he's beside just trying to play nga a step ekipa ahead now. kundërtare, Look at kurse this, tre të tjerë në because afërsi të unlike as Bad sajtit, Eagles, Stiko Apeks are a pretty disciplined që team on the tenton të CT gjejë një side. eliminim është They Jacob në couldn't ndim sit për të around and wait Gjax for në this to trade. actually unfold. They're at least on the bomb site. 29 të shpiri Very Goni. tough position for Jem GX. forë në duart e Gencit, vjen edhe knock me një push të shpejt, eliminot Gjax tashmë, i vetëm Rigon. Rigon aty, eliminot edhe kjo pashtu nga JL. Ishim në full buy, shikus të ndëruar. Tashmë ekonomia e dobët nga Bad News Eagles. Do të vazhdojmë me një Iko e pastaj të synojmë që të rikthehemi me ndonjë full buy tjetër. No, not right now. Apeks have really stepped it up today. It's just very cool to see. JL is clocking into the game with 21 kills. Është një timeout për kundërshtarët, timeouti i dytë rrodhazi nga Apeks. Everything's working out for them. E vështirë kjo, e vështirë edhe të komentohet. And on the other side, Emocionet mbaja, there's been many por që nuk kam mbaru ende asgjë. Kemi mundësi rikthimi. I mean, that first half had a bunch of 2v2s and 1v1s, but a lot of them just went the way of Apeks. Those clutch situations having such an impact in both of today's games. Yeah. They're out of money though. 6-round lead. B&E just Snary's picked up a little bit of something. Përfundon tashmë edhe ky timeout nga Apeks. Gjithçka është live. Jemi në Iko round. A duhet bëjmë save për roundin tjetër, pra siç e cakëm edhe më herët. E loj me 3 lojtarë në beside nga Apeks. E tashmë Seneri. E loj të shpejt kërkon eliminimin e JL, vjen edhe ndihma e knock, eliminohet Chaza. Jacob me një pik në heaven. Dhe shojmë sinopsin eliminim nga JL. Triple kill nga Jacob. Përfundon edhe kjo round në mënyrë shumë të shpejt. 13-6. 13-6. Ky rezultat, vetëm edhe 3 raunde larg fitores janë Apeks team. Kurse djemve ju duhen 10 raunde rrodhazi që të vazhdojmë drejt fitores. No? I don't think so. I guess it's fine. Ja, pra njerë momenti i Jacob. Yeah, I think so. My marine biology knowledge isn't quite where I'd like it to be. Their spines move the same way. I'm gonna go. Vazhdojmë me double push. Put your vote in yes? Yeah. Nga dysha Kiksan dhe I doubt it. JL në afërsi të Kevit të duan për kontrollim të bananas. Në pritje për ta vazhdon të jetë flatro. E në drejtim për lopi main janë Sinops dhe Sener. Lidhemi me 3 lojtarë tash për Bad News Eagles. Vazhdon ky ekzekutim, një tentim nga Sinopsi. Nuk arrin eliminimin e Jacob, tentim nga Seneri. Është GX. Në Kiksan, double kill nga GX. E shojmë Genci ka info tjetër për kundërtarin Jacob që shpoton në 100 e sekundit me atë jump të shpejt. E po e shojmë Rigon në minime prapa. Tashmë që ka rrit futet në CT position. Rigon. E shojmë Rigon me një eliminim prej thikës në kundërtarin knock. 2-2 kjo situat, 40 sekonda të mbetura. Ende në hold është edhe Jacob. Në anën tjetër edhe Rigoni po ashtu, po e shojmë. Çfarë timing po ndodh këto për Rigon. E në donat është Stiko, nuk ka fare info Genci për kundërtarin pika e 14 nga Apeks. The problem solving from Apeks in this map has been awesome. Awesome to watch, and especially here, this 2v2, the two most experienced players on your team. That's a tough 2v2 to work your way out of. Really well done. Perfect decision making. Yeah, that's made all the difference. Timeout called for B&E. Cuban gets a chance to talk. Devil Walk gets a chance to talk. What do you think looks more coachly, the mustache or the beard? Oh, I don't know. It's got to be the mustache for me. Yeah.
It's gotta be. I wish he was wearing those 80s sport shorts though. Sure. Like that would be... Short shorts? Yeah, like the really tight ones. Why do you wish that? We all wish that, Jason. Oh, he's had a lot of frustration coming out in this game. Can't really blame him. You can feel it. I mean, you can understand as well, like just getting out-positioned, outplayed in situations that doesn't even give him a chance to... Shkojmë pra dhe momentin kur eliminator ikon me atë timing jo të mirë nga kundërtari Jacob. Vazhdojmë pikërisht me Rikonin tashmë përsëri në pozitën e midit ku prapa ati vazhdon tjetë edhe Genci. Shumë bukur Rikon. Eliminon kundërtarin Jacob. JL në hold të cave-it. It's kind of a testament to the fact that they have been playing this game really well. JL is trying to exploit this slight gap, like you talked about it earlier. If you leave a little gap in the smoke, sometimes a T player will try and sneak their way through. Yeah, that's less of a gap. Shot kjo Molotov në tentim të kontrollimit cave room nga flatro dhe sinopsi JL në eliminim të sinopsit. Vazhdon një pik aty i kiksan flatro që Erik Fen ka situat në 4-3. Stiko me një solo push, vjen kjo full info tashmë për Apeks team. Seneri i vëmenshëm aty për Stikon. Rikoni në hold për kundërtarin Stiko, do e shojmë këtë aksion, vazhdoj me një push në dënat. Stiko që rikthejet në amin, eliminon Seneri Stiko. Flatro shumë bukur edhe në tjetër eliminim Flatro, Rikon me një miss spray aty. Flatro jo në 1 HP. For Stiko at the end, and now once again the bomb is being planted by Johan Flatro. He's no idea this might be another. Nuk ka info për knock, Flatro, nuk ka info. He knows everything. He's got the right read, and there's the kill as well. Another clutch, and it goes the way of Apeks. Nuk ka info Flatro për knock. Humët edhe kjo round pika 15. The veteran player in Stiko. He got all the information. I ka barazimit tashmë me point nga Apeks. Molotov in a flashbang to make sure they can't escape and can't multi-fight him two at the same time. Takes down Seneri inside the flames, also probably half blind. That's an unreal transfer on a Regon with low HP. It's the third kill that's a thing of beauty. That really seals the round. In all the time bought this 7 Vetëm edhe një round janë larg fitores Apeks. Puts Knock in a perfect position. Raundi I fundit për ekipën tonë. Kemi një AVP të Gencit. E shojmë Flatro. Loj shumë e shpejt nga ana e tij. E gjek tashmë në hapje të raundit. Eliminot Knock. Atëm një boost për Gencin. E shojmë në minimap vdekjen e kundërtarit Knock në pozitën e longut. Sinopsi me Rikonin në afërsi të red roomit. Jacob I vëmenshëm bllokon këtë pamje me smoke. JL në eliminim të Flatros. Spray për të smoke-ut për Rikonin. 4-2. Sener dhe Jax. I mean, just the impact of JL. We've mentioned a couple times, but yesterday against G2 on this map, Bad News Eagles was able to take over Cave and Jaguar with impunity. Time and time again. This time with JL in that position, they've been denied. JL tashmë me AVP në duart e tij, ku po vazhdon bëj hold nga pozita e Cities. Seneri që po tenton futet nga Cave, Genci. Është shumë bukur tashmë eliminohet JL. Stiko me një flank të madh aty po shojmë vrapimin e tij në T-spawn. Ende në pritje janë dysha Kiksan dhe Jacob. Seneri në pozitën e bananas tashmë qaza atë tjetër vëmenshëm këtu. Eliminot Stiko. Sener në eliminim për të GX që e lëshon holdin për long. Çfarë timing për Gencin. Seneri aty, Seneri e shohim qaza jonë. Seneri me një tentim, a do të kemi kohë nga Jacob. Po pra, ka kohë, përfundon që s'ka shikues të ndëruar 16-6. Përfundon ky best of 1. Do të shihemi besoj nesër me lojën e rrollës të Bad News Eagles në best of 3. Cila do t'jetë ekipa kundërtare që do të ballafaqohet me neve, mbetet të shihet follow në rrjetet sociale Facebook, Twitter dhe Instagram për bënen. Kjo është e pabesueshme se çka ndodhi, por definitivisht mos harroni këto që po e them edhe unë. Ekipët mikse, ekipët që janë edhe më dobta se bëneja shumë e vështirë. Bëjmë lojë kundër tyre sidomos në best of 1 playa, sepse janë të papërshkrueshëm sa I përket edhe play të çuditshëm nga ana e tyre. E që edhe këto ndodhen shikues të ndëruar, nuk është fundi, kemi edhe 2 mundësi tjera. Nuk ka përfundu ende rrugtimi për në ëndrën tjetër në Champion Stage.
për Bad News Eagles. Gjithmonë në përkraje të madhe ndaj djemve. Do të shihemi besoj nesër me best of 3 game nga BNI. Anderit të njerë për subscribe, donate, follow se gjitha nga ona juaj. Ju përshëndet Gjoci, dashnit madhe për gjithë shqipët ku do që ndodhen, duke filluar nga Amerika, Kanada, Evropa enterit tek ne në Kosovë. But they've got to start to get to their goal is getting to that playoff stage. 3 majors where they haven't been able to do anything except cause a big upset. Yeah, they want to transition into the next version of this team where they really are proving consistently that they're able to do it. Not going to be this time, and yeah, now backs against the wall. That 1-2 bracket is waiting for them, and could be a really tough fight going on down there as well. Yeah, quick update as well. In the other stream, it was Into the Breach that managed to beat Ents, so real interesting. We do have Dinko ready with an interview though, so let's see what they have to say on the Apeks side. Kuban, legendary coach, of course, and here at the major yet again. Must feel incredible getting a win, being at another major. And I want to just talk to you about the game plan today versus BNE, because this is a team I was talking to Stiko earlier. You guys felt like you knew how to approach their weird play style or their uncomfortable play style. Was the game plan just sit back and try and punish some of that aggression? And I can definitely say that individually we don't feel weaker than them, and we are ready for taking the fights, and especially in taking the duels mid-round. We know what are we capable of, and especially in disadvantages we have. I think throughout the tournament you guys could have already seen that we feel confident in 3v4s, 2v4s, and there is a lot of protocols, a lot of scenarios we are always discussing post-games. And yeah, we are just basically ready for every single game, and game plan wise, yeah, we are ready for every single game. We knew about which map we're gonna play. We checked the veto from RMR when we played Inferno. Now we wanted to try ourselves in their better map. They won against G2. We knew they're not gonna drop it. We know they are a confident team, relying a lot on individuals' skill. But we also felt that when we are starting T-side, since they had this, we had advantage, but we gave it back to them so they could pick City, and we knew where is the flaws on their City side, so we basically abused it, and as much as we could. I think the score could be even like 11 or 12-3, 11-4, 12-3. Now we look at JL and your time and your player bringing him in from the Mad Lions. It's difficult to hear and with the calls down here, but I just want to talk about JL, because a player you brought in from Mad Lions, is it great to see your belief in him paying off, seeing him perform here at the Legend stage? I don't want to favorize anybody, but of course he's the guy who was growing next to me, let's say. It was his first professional team, when it was actually me believing in him. He was our 6th or 7th choice in Mad Lions, but we were doing kind of a intelligent test of the players, and he had really great results. So we said, like, he was an opper before, and I said, like, we can give you an opportunity to play only if you pick a rifle. He agreed. In the beginning it was tough, because I know, like, he has this winner's mentality. He couldn't stand being 6th or 7th player and just play 2 or 3 maps at the start, but now I know that decision was fucking worth it, and like, he's insane. Like, I love him. I love his personality outside. I love his confidence inside of the game, and yeah, he's my starter, right? Absolutely. Well, congratulations yet again, Kuban, and back to you, Anders and Moses. Yeah, definitely worth it. JL showing himself to be a real superstar at the moment. These are the results so far. There's much more coming up, obviously, on the B stream. We're going to have Monty and Vitality playing it on a best-of-3 game. Yeah, and I'm pretty turned on for those qualification games. Yeah. Monty, Vitality is going to be fun. Heroic Team Liquid is going to be fun. There's some spice coming up, and then obviously elimination games after that. But before we get to those, it's a break. So stay tuned, get some snacks. We'll see you soon.
with Dupree and Vitality are in some hot form coming into this. It must be some sort of a pressure alleviated after winning the first two best of ones when you have that sort of unique pressure of being Vitality in Paris. It's always nice to get rid of the best of ones. It's always, I believe it's every team's nightmare when you get here. You just want to get past it. And luckily we managed to clinch it in one day, so we're not going to have any more best of ones, where other teams are still playing 1-1 games today. So yeah, I'm just happy and confident, so it's good. It must be interesting for Vitality, who are going to be a main competitor for the tournament overall, seeing your other main competitors kind of struggle throughout the first 3 days of the Legends stage. Now, you've got your